Elsa Lila, mirë mbrëma, mirë se ke ardhur në studion e emisionit Opinion. Mirë mbrëma, Blendi, dhe faleminderit për ftesën. Është një kthim në pak në pamjet pari papritur, ju vini për një koncert të titullohet finalmente Elsa. Çfarë do të thënë finalmente Elsa? Finalmente Elsa ishte leitmotivi që më shpesh dëgjoja vitin e kaluar në dhjetor gjatë pjesëmarrjes time në festivalin e radiotelevizionit mbas 27 vitesh me këngën Evita. Kur u ktheva në kryeqytet, njerëzit kur më takonin më thonin, "Oh Elsa, më në fund me një këngë. Oh Elsa, më në fund u riktheve." Dhe duke qenë se ky është koncerti im i parë recital në Shqipëri, është i pari recital në Shqipëri, as në mes të viteve 90, fund viteve 90 nuk keni pasur asnjë gjë? Jo. Ky është koncerti im i parë recital në një teatr me një band live. Prandaj e kemi titulluar finalmente Elsa për të krijuar dhe një ur midis dy vendeve, duke qenë se unë prej 26 vitesh jetoj në Itali. Atëherë titulli është në italisht për të krijuar këtë ur të personazhit tim që jeton midis të dy vendeve. Ju folët për befasinë e njerëzve të cilët ju shihnin në festival, ju pyesin më në fund u ktheve. Në fakt, një pikë pyetje e madhe është ku ka qenë Elsa Lila në një periudhë gjatë kohe? Për te lajme për një arrestim tuaj, për përfshirjen i trafik droge, për lajmet për jetën që është jashtë pjesës artistike të saj, çfarë ka ndodhur me Elsa Lila në gjithë të gep? Në vitin 2007 ne kemi zhvilluar bashkë një intervistë në Rom, në kohën që ju morët pjesën Sanremo, ishit në nivelet më të larta. Nga 2007 tani, pra në 15-16 vjet, ka një pikpyetje të madhe në gjithjetën tuaj. Çfarë ka ndodhur me ju? Po, në realitet nuk është korrekte të thuash që unë jam zhdukur totalisht sepse jam munduar në mënyrën time të jem prezente. Po, por radarët e publikut janë gjithmonë me një sensibilitet shumë më të madh se sa ndoshta ka qenë përpjekja juaj për të rënë te këta. Absolutisht, por nuk duhet haruar fakti që vetëm 3 vite më vonë, në vitin 2011, unë u bëra nën. Lindi Evita dhe më desh të tërhiqesha për disa vite, ashtu si që normale është, për të gjitha nënat, për të përkujdesur për Evitën. Duhet të bëja një zgjedhje në atë rast, të vazhdoja karrierën time, i cili është një profesion që të sjell. Ka që pa mundur është bësh dhe nënën dhe karrierën? Në rastin tim, në vitet e para të fëmirisë Evitës, tashmë ajo është 12 vjeçe, ka qenë vërtet e vështirë, sepse jam një nën tepër e dedikuar ndaj saj dhe doja t'i qëndroja pranë. Pra, nuk doja që ajo të rritej me idenë e një nëne të famshme dhe jo prezente, por me idenë e një nëne të vërtet. Dhe më pas i vajza filloi të merrte rrugën e saj, sepse nëna nuk mund t'i rrijë pafund vajzës. Çfarë ndodhi me karrierën tuaj? Pse ky distancim nga jeta artistike? Në fakt, mbas lindjes së Evitës, unë mbylla në studimin e muzikës baroke. Kam studiuar për rreth 10 vjet, si autodidakte, muzikë baroke që do të thotë çfarë ka ndodhur gjatë mesit të 1600-s dhe mesit të 1700-s. Kryesisht, jam marrë me studimin e kompozitorëve italianë, si Antonio Lucio Vivaldi, Scarlatti, Porpora, e të tjerë. Në fakt, edhe në finalmente Elsa, i cili do të jetë një rrugëtim i këtyre 27 viteve karrierë të këngëve që më kanë përfaqësuar. Është një rezume e gjithë karrierës tuaj edhe e gjithë jetës tuaj artistike, domethënë. Voilà. Janë këngët që kanë shoqëruar publikun gjatë këtyre 27 viteve, gjatë kësaj marrëdhënie dashurie time. Edhe këngët e vjetra dhe pasurim me tre? Absolutisht po, do të këndohet live Pyes Lotin, për shembull, do të këndohet live Diferenca e ti, dueti me mikun tim Piero Ciacon, do të këndohet live Valeria, Sanremo imi pari 2003, do të këndohet live Il Senso della Vita, Sanremo tjetër, Margello, e shumë këngë të tjera që më kanë shoqëruar mua dhe marrëdhënien time me publikun në që nga koha që filloi të studioje muzikën baroke e deri tani, pse nuk je shfaqur në skenë? Në fakt, unë jam shfaqur në skenat italiane, por me një publik pak më specifik, sepse ajo lloj muzike kërkon të tjera lloja, si thua, skenash dhe tjetër lloj audience. Por, në fakt, prej vitit të kaluar jam rikthyer muzikës lehtë, muzikës pop, sepse më mungonte kryesisht këtu në Shqipëri, ndonë se
si thua është realizimet muzikore unë i bëjnë Itali, së bashku me maestro Enrico Melozzin, këto kote fundit. Pra, u jam marrë me muzikë baroke, por më mungon të shumë, si të thua është platet e mdha, dhe dashuria, exact, dashuria e një publiku të gjërë që ndjek muzikën e letë, dashuria që këtë publik të jep. Ndërkoj që plateja e muzikës baroke dhe muzikës klasike është pak sa më eftot. Por, duat të specifikoj që muzika baroke për mua është një pasion një ashtë zakonshëm dhe unë do të vazhdoj të kultivoj krahës muzikës let. Sepse, ndëroj që kur unë të jem 50 e kusur vjeq, mos të jem ende të kumar me disa këngë të bukura të leta, por të kemë evoluar në një tjetër lloj shkale të vështirësie muzikore. Raporti juaj me publikun ka pasur shumë oscilacione. Ju dolët shumë e re në skenën e festivalit në Shqipëri, dolët shumë e re prezantim, fituse, më pas në Sanremo me një karrierë në Itali. Ndërko vitet e fundit erdhi duke u zbehur. Ka qenë defekti yti apo ka qenë zgjedhje jotja? Ka qenë zgjedhje, siç e thash më parë, fakti i që unë u bëra nën e vitës ishte një ndryshim jashtëzakonisht i madh në jetën time. Dhe ishte zgjedhja ime që në atë moment të tërhiqesha duke rritur e vitën, duke studiuar muzikën më thjellësisht, duke shkuar mbrapsht në kohë në muzikë. Kam shkuar deri tek Perotinus 1210, do të thon kompozimet e kompozitorit të Notre Dame de Paris e tjerë, për të kërkuar origjinën, nga ku vim, nga ku e të tjerë muzika. Pra, nuk më mjafton të më duke u rritur si grua, si femër, si artiste. Nuk më mjafton të më thjesht muzika e letë. Në mars të vitit kaluar ju bët live në Itali dhe në pas dhe në Shqipëri për një arrestim befasishëm për përfshirjen e grup të trafikimit drogës. Më pas që ndruat dhe 2 muaj në arrest, qëfar ndodhi, qëfar roli kishit ju në këtë grup, qëfne ju në një grup të trafikut të lëndëve narkotike? Për mua kjo mbetet një pikë pyetje shumë e madhe, nga momenti që jam e pafajshme dhe nuk kam asnjë lloj lidhje me asnjë lloj grupi dhe enturazhi kriminal. Si mundet që policia dhe prokuroria italiane të shkojnë në një arrest aq të bujshëm pa pasur asnjë faj? Sepse sistemi i drejtësisë italiane, sidomos në rastin e grupazheve, le të themi, është një sistem i mbrapsht, në kuptimin që ata në fillim blokojnë grupin i cili dyshohet për diçka, dhe më pas kë grupë, le të themi, krasitet deri kur mbetet, le të themi, bërthama kryesore dhe ata që nuk kanë lidhje, le të themi, lirohen. Në këtë lloj sistemi të një grupazhi, le të themi, një ruspe të madhe që mori brënda shumë njerëz, qëllova edhe unë. Unë duke qenë një personazh publik në qytetin e Romës të përbërë prej 5 milion banorësh dhe prej rreth 20.000 shqiptarë, së paku 2-3.000 shqiptarë i njoh, sepse kushdo ka dëshirë të më ftojë, të më njohë në qytetin tim, atje ku banoj. Dhe unë njoh shumë shqiptarë. Dy prej këtyre shqiptarëve, prej të cilët unë njija, me sa duket merreshin me disa aktivitete për të cilat unë nuk isha në dieni. Pra unë përfshijem në këtë grupa është thjesht sepse unë kisha miqësi, apo le të themi... Kishe shkëmbyer mesazhe me ta, kishe folur me ta për çështjet të shkeljes ligjit, të trafikut drogës apo gjëra të tillë lloji? Absolutisht jo. Nuk kishe shkëmbyer direkt apo indirekt me apo pa dieni atyre për këtë çështje? Jo, edhe për vetë faktin që telefoni im ka qenë i vetmi objekt i sekuestruar natën e arrestimit tim. Nga apartamenti im, proces verbali ka qenë shumë i that, le të themi, apo i varfër, duke qenë se është sekuestruar vetëm telefoni im dhe iPad i vajzës time pa skedë telefonike brënda. Më pas, në bas disa muajsh, këta objekte më janë rikëthyër, pasi nuk përbonin asë një provë kundra meje, pasi ata objekte komunikimi ishin
pas një lloj lidhje me këtë lloj grupazhi. Pra ju qëndruat 2 muaj në arrest dhe më pas gjykata ju njohut pafajshme për këtë vepër? Eksakt, basi unë gjatë të gjithë këtyre 2 muajve në të cilën vuajta jo lirin time dhe zhdukjen nga shoqëria. Cila ishte halka që ju lidhte ju me këta persona? Njoja. Dhe për mua është një surprizë, mister i jashtëzakonshëm, nga momenti që kishe afera tjera me këta, edhe jo ilegale, pun biznesi, pun komunikimi? Absolutisht jo, sepse... Po si mund të të lidhë, se njeri ju mund të aketë celularin dhe mund të përdorë në komunikim dhe me njerës, si mund të jetë lidhër me trafik, po policia nuk të arreston kotë në i parim, qëfar u thanë gjukatë? Në gjykatë unë isha parë duke ngrënë darka apo dreka me këta persona. Ishe parë? Po, isha parë duke i frekuentuar, duke qënë në lokal, duke ngrënë një darka apo duke ngrënë një drekë në mënyrë sporadike. Atëherë... Dhe këto ishin provat kryesore që u dërguan gjykatë? Këto ishin provat kryesore. Në përmjet avokatit tim, i cili u gjetë në basë arestimit tim, kër unë jam arrestuar, nuk isha avokat, pra më është dhënë nga shteti italian, dhe kjo është një indikator i rëndësishëm i faktit që nëse unë do të kisha si bazë Traficet, do të kisha më shumë se një avokat, por nuk isha asë një avokat. Më shpjegoj dhe më tregoj më vonë, pra aji që më vonë në bë avokati im dhe që unë njoha në burg, më tregoj që ndërkohë atë natë në shtëpite dhe gjithë këtyre personajeve të tjerë që unë nuk njëja, sepse ishën shumë, përveç 2 emrave që thjesht i njëja. Ishën të gjithë shqiptarë apo dhe italianë? Edhe italianë. Po? Në proces verbalet e sekuestrimeve në këto abitacionet të tyre, në shtëpit e tyre, ishin shumë të pasura me element të jashtëligjshëm. Në shtëpit e tyre janë gjetur para, arma, apo lëngë narkotike të tyre tjerë. Ndërkohë që në shtëpin time nuk është gjetur absolutisht asgjë. A jeni si uqata nuk i kam përdorë qovë dhe pa ditur gjë për aktivitet në tyre? Jo, absolutisht. Celulari im nuk ka pasur as një loj mardhënjeje telefonike as me këtë grupazh, as me këta persona. Ndërko, sa e rënd ishte për ju kjo, po quaj kjo ngjarje mediatike, po edhe izolimi për 2 muaj? Ishte ngjarja më e rënd që më ka ndodhur në jetën time. Dhe që nuk ja uroj as kujtë, sepse ja që ndodhë ka, që të jeshi pafajshëm dhe të përfundosh në një histori absurde. A kishe keq kuptime me miqtë në ato kohë? Jo, absolutisht jo. Pati miqtë që besuan që vërtet ishe përfshirën këtë? Absolutisht jo, kush më një nga afër e di shumë mirë se si jetoj, i një shumë mirë principet e mija, vlerat e mija edhe se si kam kaluar vitet e fundit jetës time. Dhe ishte thjesht një absurditet. Kishte shumë veta që pyesnin me se jeton Elsa Lila në Romë, në kushtet kur me muzikën është disi largë, nuk ka një punë stabël, dhe shumë veta menduan që një përfshirje në grupet trafiku drogës vinte edhe për të siguruar mjetet elementare të jetesës. Me se jetoni ju në Romë? Në atë periudhë kisha një Airbnb timin personal, i cili është një aktivitet që në Romë, duke që një qytet turistik që punon 24 orë mbi 24, 365 vitë vitit, më lejon të mua që të kisha një jetes shumë të mirë. Krahas punëve të tjera artistike që bëja, sepse ndërkohë në këto 10 vite unë kam përdhe kolona sonore filma, kam punuar shumë në studio, pra nuk jam shfaqur në publik, po krahas studimit kam regjistruar dhe kam punuar në studio. Pra, jo në skenë. Pse jo në skenë? Me atë vrullë që ju morët në fillim të viteve 2000, ju kishit mundësit, kishit një karrierë shumë të sukseshme. Sepse për mua është absurde që... Vajzës ishte, apo edhe vetë nuk undjeve mirë për të vazhduar këtë karrierë? Jo, nuk është se nuk undjeva mirë. Thjesht, unë besoj se vjen një moment që çdo artist, në rastin tim, përkoj me lindjen e vitës.
Në një moment që çdo artist duhet të ketë një moment mbledhjeje në jetën e tij, besoj. Një moment reflektimi. Nuk mund të jetë non-stop në aktivitet, gjithë jetën dhe gjithë vitet e tij. Një artist që duhet të prodhoj art, të mirë fill, duhet të krijoj. Dhe unë ndjeva së bashku me lindjen e vitës që duhet të tërhiqesha dhe duhet të kisha një moment reflektimi mbi të qenit tim artiste dhe në çfarë dhe të çfarë drejtimi duhet të merrja. Çfarë dhënie keni me vajzën? Të mrekullueshme. Është le të themi person i mirë rëndësishëm jetës time dhe një nga arsyet kryesore të ekzistencës time. Pse u thye raporti juaj me ish bashkëshortin? Po, këto janë ngjarje personale që dhe dinamika që shpesh ndodhin në një çift mbas lindjes një fëmije. Patëm disa kontradikta, por le të themi që miqësia që ne ndajmë sot është shumë më e çmuar se sa marrëdhënia që kemi pasur dikur. Po marrëdhënia e vitës me teatrin është e mirë? Absolutisht po. Pa nuk i mungon dhe ka dhe raportin me teatrin. E vita kalon verat midis Shqipërisë dhe Madagaskarit, ndërkohë që Jati vjen çdo vit në mars në Rom për të festuar ditëlindjen e vitës dhe qëndron 2-3 javë. Pra takohen 2 herë në vit. Përveç se dëgjohen tashmë mjetet po, e komunikimit janë. Po. Elsa, keni pasur një jetë shumë vështirë, në moshë shumë tre humbët, nënën, më pas emigruat, emigrimi, pavarësisht edhe kur ke sukses ka vështirësit e ti, më pas lidhja bashkëshorti, lindja vajzës, një divorc, po e quhet mëse një ndarje, s'ka rëndësi quhet divorc apo jo, më pas arrestimi, psolli po ashtu, sa ka ndikuar në jetën tuaj këto? Duket sikur një fatalitet që ju ndjek mbrapa vazhdimisht. Po ti përmbledhim vetëm nga ky lloj këndvështrimi, natyrisht duket më keq se familja Kennedy kjo e imja, por si të thuash për sa i përket fataliteteve. Por unë nuk e shikoj nga ky lloj këndvështrimi, duke qenë se jetoj jetën time nga brenda. E jetoj jetën time nga brenda dhe si thuash fatmirësisht ka pasur në këtë Macedonia, në këtë, le të themi, mix fatkesish, ka pasur dhe momente brillante, momente të jashtëzakonshme, momente jashtë normale, të bukura, në jetën time, të cilat balancojnë momentet negative. Kështu që, po, jeta ime ka qenë e vështirë, por ka qenë edhe e bukur. Ka pasur momente down, ka pasur, po ashtu siç diagrama besoj si jetët e të gjithve ne janë. Nuk mund të jenë gjithmonë në top, nuk mund të jenë gjithmonë të mrekullueshme. Apo jo, se ndryshe nuk do të dinin çfarë është mrekullia. Patjetër, edhe në momente shumë vështira njerëzit jetojnë. Mund kujtohet Petro Marko që në librin e tij Rreth dhe Gurët thotë, duke i referuar komunizmit, ishte një kohë e zezë, u bëm burgje, e vuajtë burgje, por në fund fundit dhe ne jetuam, bëm fëmijë, gëzuam, patëm gëzimet tona. Çdo gjë i ka miks, gjërat mund të jenë një në jetë. Unë besoj se të gjitha këto, le të themi, vështirësi apo dizaventura, apo zgjandra që unë kam përjetuar një jetën time, reflektohen shumë qartë në muzikën time, apo në mënyrën se si unë këndoj. Dhe kjo është, le të themi që ka qenë një nga armët e mia më të forta dhe më të çmuara, fakti që unë kam këtë instrument nga brenda që mund ta përdor. E që në terapia ime më e fort, muzika. Të dy këthejmë sërish muzikës dhe raportit tuaj me të edhe koncertit finalmente e Elsa, por në vitin 2010 në Mosgaboj ma i mënd që ju përfshit në greve në uris Partisë Socialiste për qështjen e zgjedhjeve të 2009. Qëne kjo lidhje, që kjo mbritje se që e papritur, dhe që raporte keni sot me Ramën dhe Partisë Socialiste? Dhe ju më keni dedikuar një emision, aso kohë? Mundet, sepse ka qenë një ngjarje, një lajm, po? Atëre, pjesëmarrja ime në atë grevurie ka qenë krejt spontane, totalisht spontane, kthehesha nga Vlora, nga ku kisha humbur gjyshen time, isha pa televizor, nuk dija fare se ç'ndodhte në Shqipëri atëherë, në Tiranë atëherë, dhe kur kthehem në Tiranë vetëm për një pit stop të një dite, shikoj çadrat në bulevard, tendat. Informohem dhe pyes se çfarë po ndodhte. Më tregojnë që po ndodhte ky lloj aksioni i Partisë Socialiste. Pyes nëse kishte gra aty brenda,
dhe më thonë që kishte 6 grambi 204 pjesëmarës dhe pyes nëse kishte artist aty brenda. Dhe më thonë që nuk kishte asnjë artist. Për më tepër atë ditë, mbaj mend që ishte një ditë e shtunë, ndoshta 10 maj 2010, artistët e aso kohë, atëre nuk mbaj mend të listën, por disa artistë kishin firmosur një peticion kundra grevës urisë. Tëre, në momenti që unë jam artiste, besoj se e drejta për të protestuar dhe si të thuash për fjallën e lirë është minimalja. E atëherë, duke qenë një shpirt i lirë për 27 vjeçare dhe duke ndjerë veten time shumë tepër artiste dhe një qytetare të botës, mendova që të jap kontributin tim si artiste duke e reputuar të, duke e menduar të drejt atë kauz aso kohë, dhe krejt spontanisht në arkun e 24 orëve kërkova që unë të futesha në mënyrë spontane në atë grevurje, të merja pjesë, dhe ja ku gjënda aty në së bashku me 204 personat të tjerë pjesë marës. Dhe ka qënë një nga gjërat më të mrekullueshme që unë kam bërë, një nga eksperiencat më të mrekullueshme, të them të vërtetën. Po ju e dini që kështë ndodhur me botat, apo thjesht pat protestë dhe u bashkuat protestës? Jo. Se kjo është si të shohu një koncert dhe të ngjitem marë mikrofonin të këndoj, me gjithë zëritim të të mërshëm. Po, naturisht, në një version ti duhet besosh për të marë një aksion pastaj. Kështu që versionin... Atë version, unë, si të thuash, besova atë version informacioni. Keni më raporte me politikën? Unë edhe aso kohë nuk e bëra për politikë, sa për një liri shpreje të mendimit tim si artiste. Unë nuk jam marrë ndonjëherë me politikë, sa që e kam demonstruar në bazë asaj greveurie, ku çdo kush tjetër u mor me politikë i dal nga ato çadra, ndërsa unë jo. Ju jeni shumë e re akoma. Faleminderit. Keni ardhur për koncertin, recital që thashë i pari në Shqipëri, me gjithë organizimin, gjithçka tjetër. Për te i këti recitali, sepse ju më përmëndët disa nga këngët që do jenë pjese, disa nga krimit që do jenë pjese recitalit, si e shihni të ardhmen të uaj? Do riktheni, po i quaj me full angazhim, pra me angazhim të plot në muzik, a e shihni të ardhmen të uaj të muzika, sepse njeri ju mund ketë pasionet ndryshme njetë, pra një pasion i zbehet dhe i vjen i tjetër, se të thatë për studimin e muzikës baroke, për një gjithë tjetër, një moment tjetër, mund të kapi një kaos tjetër. A e shihni muzikën të ardhme në jetës tuaj? Po, unë jam rritur me muzikën. Si të thua, muzika është një konstante jetës time. Jeta juaj? Po, është një konstante. Edhe për para se unë të filloja të merresha profesionalisht me muzikë, duke qënë se baba im është tenor, unë jam rritur në teatrin e operës dhe baletit. Kështu që, le të themi që është habitati im natural. Dhe besoj se deri kur të kem jetë, deri kur mos të jem më, muzika do të vazhdoj të jetë një konstante imja. Në skenë apo jashtë saj. Nuk di të them edhe... Pra dhe një dimensioni pa tjetër sushëm i jetës tuaj? Absolutisht po. Pra, dhe në rastin se unë në moshën 65 vjeçari do të rishëm në natyrë, në një fshat për të bërë verë, sigurisht që më do t'i vë hardhive të mija Antonio Lucho Vivaldin. Pra, pasioni i arshëm, projekti i arshëm është bësht të prodhosh diku verë në një fshat? Projekti i mediat... Se duhet të pyesja për pasionet e tjera që mbushin jetën tuaj, se njeri nuk mund jetoj vetëm me një pasion. Sigurisht që kam edhe unë shumë pasione, si të gjithë ne. Natyrisht muzika është ajo dominantja, por më pëlqenë zhdrukfaria. Unë di të bëj objekte me duart e mija prej druri, të ndërtoj objekte të ndryshme, shtu që në kohën e lirë merem në... Nësi pasion, zhdrukfarin? Po. Qëfar prodhon, qëfar... Komodina, stola, karige... Deri në këtë nivel më sofistikuar? Po, po, po. Po, nga lindi kjo pasion? Më pëlqenë që nga imaginata, ashtu si muzika, nga imaginuar, pas taj bëhet diçka konkrete kënduar, ashtu dhe unë një objekt nga imaginata, edhe me material të ricikluara të bëhet konkret. Nga me një vëtë konkret. Më pëlqenë kopshtaria, kam shumë bim në... taracën time dhe kam zbuluar këtë loj pasionit tjetër. Më pëlqen kryesisht natyra, të rinë në natyrë, në kontakt me natyrën. Më pëlqen qetësia,
dhe jo zhurma, më jo zhurma, pra je person pak më i tërhequr nga vrulli i madh i zhurmës dhe qyteteve. Po, për fat të keq jam e detyruar të jetoj në qytetin ndër më kaotikët e botës, që është Roma, për arsye familjare natyrisht edukimit e vitës, por mendoj se shpejt dhe mbasi ajo të mbushtet 10 vjeçës do të rriqem në natyrë. Do të rriqesh në natyrë? Është një nga vendimet që po themi parashikon për të ardhmen tënde. Absolutisht, do të rriqem në natyrë ku mund të prodhoj muzikë më të mirë, sepse jam më në kontakt me vetveten, me natyrën, me të vërtetën, me emocionet dhe me qetësinë e vërtetë dhe jo me zhurmën e trafikut. Cilët do të jenë së bashku me ty në recital? Në skenë jam shumë e lumtur të kem ndër instrumentistët më të mirë italian të muzikës let. Ndër këta në bateri është Lele Melotti, cili është një nga bateristët legjenda të Italisë. Ka luajtur në këngën Valeria në 2003-shin dhe jemi njohur atëherë së bashku. Çdo vit ai luan në Sanremo në fakt. Dhe do të kem Roberto Gallinelli në bas që luan me Laura Pausinin dhe me Zuckeron ekskluzivisht. Shumë instrumente, jemi 7, janë 7 elementë të bandës, çdo gjë do të jetë dal vivo. Do jetë live e gjitha? Po, sigurisht që po, sigurisht që po. Dhe unë jam shumë e lumtur që do të kem mundësinë të punoj me këta instrumentistë që janë shumë fantazioz. Pra, ata nuk bëjnë thjesht detyrat e shtëpisë, pra marrin partiturën dhe luajnë partiturën, por japin prej vetvetes. Po, në sken kush do jetë tjetër veç bandës, këngëtar? Më the Piro Çakun. Duhet i dje këtë gjithë. Jo, në realitet nuk mund të mos të këndoja këngën Diferenca jeti, që publiku toni pëlqen shumë. Atëherë Piro tregua shumë gentil të pranoj ftesën time dhe Piro do të jetë i pranishëm. Po. Do të këndojmë së bashku Diferenca jeti mbas vitit 2007. Ne prezantonim të dy festivalin aso kohë. E kështu që nuk e kemi kënduar kurrë më për atëherë. Elsa, një pyetje të fundit, e di që mund të jetë e vështirë, se zakonisht kur bëhet kjo pyetje njerëzit nervozohen, se thonë nuk ka një. Kush është një këngë, një melodi, një linjë muzikore që ka shënjuar jetën tënde? Që momentin e parë që e ke dëgjuar? Ajo që ende ju nuk keni dëgjuar, Stabat Mater Dolorosa e Giovan Battista Pergolesit. Është një vepër e 1727-s, i një të riu që vdiq 27 vjeçar. Giovan Battista Pergolesi, që kompozoi këtë vepër që titullohet Stabat Mater Dolorosa, nëna qëndronte në dhimbje. Dhe unë u dashurova mbasaj vepre, janë 12 pjesë sakre, muzika sakra, muzike e shenjtë, kishtare, dhe e regjistrova për 20, sepse Giovan Battista i kishtë shkruar për 2 zëra, për 20, në varezën monumentale të Certozës në Bologna. Ky ka qenë kompozimi që kur e kam dëgjuar për herë të parë, pra është 32 minuta kompozimi, janë 12 pjesë. Ka krijuar një emocion krejt veçantë. Po, dhe aty unë revolucionova, si të thuash, pjesën time artistike, krijova kuartetin tim barok dhe vendosa puna e parë baroke që kam bërë është pikërisht regjistrimi, pra sfida e parë me muzikën barokë është pikërisht regjistrimi i gjithë Stabat Materit Giovan Battista Pergolesit për zë natural, sepse unë këndoj me zë natural. Kjo është, se të thuash, salto. Po, diferenca, ndryshimi. Po, dhe risia. Atërën, falenderoj shumë që ishit sot në studio dhe të uroj suksese në koncertin recital. Finalmente, Elsa. Edhe unë, ju presë, Blendi, do jetë shumë bukur. Me knajsi, unë jam njeri i dënuar për eventet, për rësue se 4 herë një avë detyrojmë që në mbrëmje, kur njerëzit shkojnë koncert, në darkë atë jemë në studion emisionet opinion, po do përpikje në bëjtë që është e mundur. Falemderit shumë që ishën. Shumë falemderit. Pra Elsa Lila rikthehet me i recital në Tiran, finalmente Elsa në 1 nëntor, në Mosgabojeve, në 1 nëntor në Palatin e Kongreseve. Ndërkohë, falenderoj Elsën, natën e mirë dhe miru pafshim. Faleminderit gjithve.